Tragedi mas tragedie nuk po ndahen kësaj Shqipnie. 9 janar 2004 përpiu shpirta e thau shumë vatra. Në zi Shqipria e shpreh ngushëllimin, mallkon det, kurbetin, krimin. Nisen lule për kurbet, por na I ndali pa besdet. Nani janar 2004, për piu shpirta e thau shumë vatra, renkoj vlora e karaburuni, Trishtin shkodra, gurje druni, Mi 30 fat kesh kurbeti, Me komone vore deti. Për shqiptar të saj malkja meti I pa shoq shkod respiglimi Gjall mansia e dukaj gjini Qan roza fa me rethina Li qendrini e zadrima Da shvaldes dushi e gomsi qia Per viktima dvajtoj qyqia Turmat zeza pa marim Pa unalu varim në varim Malkon detë kur betin krimin Gjithë kjo dhim të kjo hata Sa shumë shkodres na ira 20 ngrinim 10 këtë pështu Të tjertë kanë u bëveshtu I kërku Telefon për njim kërku Por prej vdek jes prap nuk shtun Derin qilë plako si brima Prin vetë dekt kur ju erdë bima Ajna me lote gjak pik zemra Vite vetë ligjoj me emra Arben prengra sim mirukaj Shkun shvetim e tonin tokaj Liza preng Liza Martinaj Oltjon locaj e ridvan lumaj Besti vrati e sadik doqi Agron Marku e Alfred Noci Me I glem hilaj e gzim kurti Krekto lule dhe ti kuti Ma dhe në brim, bitë
te vetë tu i prit viktim. Alfred Leshin e Tom Dedzionin, Paulin Pushimen e Mark Noin. Shumë piklime zikrahina, hesht liqe male e zadrima. Vajtojnë nanat, gjemojnë male, gjithë kjo dhim të thuk kur do të nale. Dekja zeze, moshes re, për këto votra shumë rufe. Ahman zemra si nuk shkullen. Limta e madhe nanja narit, histori e zesh shqiptarit. Amanet vlor e shqipni, me nalu këto tragedi. Mos ta vrasim me dorë veten, me dhanë pare, me hupjeten. Mushlim prindve shqiptaria, runë viktimat historia. Mushlim prindve shqiptaria,